Nuk është me rëndësi për ta namazi. S'e kanë prioritet ata. Kur të ka mundësi, kur të bëhet, kur të sheh dikush, apo s'e ka prioritet. Ibn Kajimi rahimehullah ka thonë, këtu Allahu pohon se këta falen. Domethënë këta namazin nuk e lënë krejt. Falen. Falen këta ato. Mirëpo namazi i tyne realisht është formalitet. Është pa shpirt. Është pa ndikim dhe pa funksion. Kjo është e rrezikshme. Namazi të ndalon nga punët e këqija dhe punët e ndyta të pista të pamoralshme. Andaj nëse namazi nuk bën më të mëshirshëm, nuk bën më solidar, nuk bën më bujar, kqyr namazin tënd vëlla, çka ka bo vakia, s'është e mundshme. Nëse namazi nuk ndikon në besimin tënd, e besimi nuk ndikon në namazin tënd, kqyr diçka se ka diku shkëputje se këto dyja duhet me funksionu. Patjetër, njëra e ndriçon tjetrën, e tjetra e fuqizon tjetrën. Pa, gjithsesi, shiko këtë mikrofon. Nëse nuk punon, ka diku një shkëputje se normal është, në rrymë është, i kyçun është, krejt në rregull është, apo edhe s'ka zo, e po diku në problemi. Se ky duhet me pas zo. Edhe kur ka besim, e kur ka namaz, duhet me pas edukatë, duhet me pas sjellje të mirë, duhet me pas moral. Ama s'ka mundësi, besim në Allahun po, ditën e gjykimit po, namazin e fal, arrogant, koprrac, i dhunshëm, e s'ka mundësi, e pamundshme është kjo. Nuk mund m'u koncentru në namaz mrena, apo pa i bo pregaditjet e duhura jashtë namazit. Kujdesi për kohën, prioritet, marrja abdes qysh duhet, pregaditja shpirtnore dhe mendore ki me dalë Allahut përpara, këto janë të jashtme, këto s'janë të mbrendshme. Andaj kujdesi për namazin fillon nga jashtë, nga jashtë fillon, pastaj bartet brenda tina, apo. Qe ky rregulli? Andaj Allahu po këta kanë problem me jashtë, e si të ka problem me jashtë, e mrena çka bën ky? Për shembull të nderuar, një njeri që namazin s'e ka prioritet, s'e ka gajle, me ik namazi gajle s'bohet, apo. Hajt se e falim kaza. Të ka ik namazi krejt, hajt inshallah, nesër e fali, s'a problem inshallah, drekën e fali dhe, po e dreka e djeshme, u shku tash, çka me bo mo? Çka është thjesht, çka është thjesht, apo? Shumë thjesht për ta është, apo? Ai që qështu me thjeshtësi, krejt namazin e hup, po dhe Që të nëjnë, tu falë, mi shku me në veç pak, a thotë, eudhu bilah? Jo, Allah, a thonë, ai s'e ka të punë, s'i ka, ai s'i ka ren hiç te koncentrimi, ai s'i ka ren hiç te koncentrimi. Që të Allahu, çka thotë për, nama, për munafikët? Pse po thom se këta munafika? Se kjo është namazi munafikëve. Kjo është, në, kjo është namazi munafikëve. Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Kur çohen m'u fal menzi çohet ku erdh tash filoni n'vakt namazit tash ky çon m'u fal apo. Apo s'ka kujtina. Jo. Qëse menzi çohet m'u fal apo. Qëllon diku me në vend, qëllova me do u çu m'u fal, dashtë edhe m'u çu apo. Dembel me kon vend çohet kurr, qëta munafikat apo.